Në jetë psikologjik jam klasifikuar si fëmijë gjeni. Po kjo është arritur me punë. Pasi mbaroj shkollën, gjithmonë shkoj në kurs. Sot ditë kem një kurs. Dhe duke punuar kaq shumë, kam arritur këtë rezultat. Perla Cinga ishte fare e vogël kur prindërit e saj kuptuan se vajza e tyre ishte e veçantë. Mua më ka pëlqyer shkenca që kur isha 7 vjeç. Kisha pasur enciklopedi, por Por në moshën 8 vjeçare, isha fokusuar më shumë në shah. Është medalje i çmimit dytë për vajza. Në fakt, jam ndeshur edhe me ndjem, por sepse nuk isha shumë vajza, por kam fituar çmimin e dytë në Maltezi. Disa herë ndjem edhe veçantë. Ajo është nxënëse ekselente, ka inteligjencë të zhvilluar dhe është e apasionuar pas shkencës. Për alënda ime preferuar, nuk ka një emër të caktuar në Shqip, është quajmë Inquiry. Dhe këtu ne mund të mësojmë për kafshët, natyrën, për shkencën dhe janë gjëra të ndryshme. Tani, mua më pëlqen ka shumë Inquiry, sepse aty ne vëmë projekte të ndryshme edhe mësojmë më shumë në atë lëndë, se sa në lëndët e tjera. 10 vjeçarja jeton në Tiranë dhe sapo ka kryer nivelin e dytë të gjuhës kineze. Ni hao, wo shi Perla, wo xue xi zhongwen. Ka një arsye të fortë pse e ka zgjedhur këtë gjuhë. Sepse është gjuha e të ardhmes. Po do ta mësoj edhe turqishtën. Edhe japonishtën. Basen në të ardhmen mund të bëhem edhe shkencëtare. Edhe pse është vetëm në klasën e 5, në të ardhmen e sheh veten neurokirurge dhe shkencëtare, por jashtë Shqipërisë. Në Shqipëri nuk janë kushtet aq të mira për të mësuar të bësh shkencëtare. Perla është bërë pjesë e shoqatës e ekselenteve dhe shumë shpejt do të konkurojë në olimpiadat e rëndësishme ballkanike dhe ndërkombëtare. 3-4 orë të vegjël janë vizatuar për 1-4 orë të matë, si në figurë. Sa qetësia e vijës është shënuar me pyetje. Është e barabartë me 19. Më ka marrë shoqata e ekselenteve që të vazhdoj studimet dhe të bëjmë shumë olimpiada ballkanike. Së fundmi, Perla ka marrë pjesë dhe në konkursin ndërkombëtar të matematikës Kangur, me gjithë punën e palodhur që bën çdo ditë me veten. 10 vjeçarja ka një mesazh për të gjithë bashkëmoshatarët. Mesazhi im është: "Dish një ëndrat e tua."